Në 91-shin, në 91-shin, Ramiz Alia merrë çon në Blat një ngarkesë ardhë dhe e filmojnë shërbimet maqedore, shërbimet paralelisht në opozit. Po, prit një minutë. Në rregull, çfarë ndodh, çfarë ishte ajo? Ti armatosim shqiptar se po filloi lufta, po sulmoi Serbia të qëndroj. Unë isha opozit, s'kisha gjë, po. Tani, Kiro Gligorov, një ditë, për t'la e sapet me shqiptar, merë dhe i kontro, i bastis. Dhe unë tani kam ko, për fatë mirë, me vjen ambasadori Amerikan. Edhe më thotë, Sali, thotë, kjo është një gjë shumë rëndë. Janë armatos nga Shqipëria. Edhe Kiro, indjeri, Kiro, ata akuzojnë Shqipërinë, naturisht mua. I thëmë shumë e thjeshtë. Çfarë i thëmë? E ja shpjegoj kështu kështu. Mora gjeta në televizion shtetëror, kronikën e filmit e gjitha këto, dhe ja qova dhe më thamë falë. Dhe më thamë falë. A, unë reagova ashër. Pse reagova? Sepse morë një mjek aty, ata jo kështë dhe armët vetë. E kështë kryo operacionin vetë. Dhe tani morë një mjek dhe e vdicin mjekun nga torturat. Shqiptarë. Dhe unë reagova ashpër aty, kjo është e vërteta.